Vitin e kaluar, Durrësi regjistroi shifër në 1 milion vizitorve, ndërsa parashikohet që këtë vit ky numër të shtohet. Në plazhe nga ana tjetër vijon puna për bllokimin e rërës dhe dizinfektimin e saj, masat e fundit këto që po merren për sezonin turistik. Ndërsa vijojnë punimet në fazën e parë të projektit të shëtitores në plazhin e madh, e cila do të përmbyllet më 15 qershor. Kryebashkiakja e Durrësit dhe Mirjana Sako në një prononcim për mediat në lidhje me ecurinë për masat e marra të sezonit turistik, premtoi se ky vit do të jetë edhe më i suksesshëm. Sako u shpreh prerë se do të ketë masa të shtuara për subjektet që nuk depozitojnë mbetjet në pikat e caktuara. Ndryshe nga viti që shkoi, raportet e sipërfaqes të plazheve do të jenë në bazë të VKM-s që nxorri qeveria shqiptare, do të jenë 70-30. Me grupin e punës të bashkisë dhe policisë bashkiake kemi vendosur si janë listikat ku do të jenë plazhet publike dhe aktualisht këtu ndodhemi në një plazh publik. Do të monitorojmë gjatë gjithë kohës territorin në mënyrë që ky raport të zbatohet, sigurisht që pjesa që ka intensitetin më të madh të lëvizjes dhe të densitetit edhe të turizmit është pjesa e plazhit dhe e Shkëmbit Kavajës, por hapësira publike përveç në këto dy plazhe të rëndësishme jepen edhe në kemi caktuar edhe në zonën e Gjirit Lalzit dhe në zonën e Katundit të Ri pra të sektorit të Rinia. Raporti mes plazheve publike dhe atyre private këtë vit është 30 me 70 dhe ato do zbatohen edhe në plazhet e Gjirit të Lalzit apo në sektorin Rinia. Për të garantuar sigurinë e pushuesve sinjalistika, detaret do të jetë vendosur gjatë gjithë perimetrit të plazheve Thasakos. Duhet bëj një thirrje këtu për gjithë ata subjekte të mëdhenj, të cilët depozitojnë jashtë pikave të caktuara, që ne do të marrim masa radikale për të mbrojtur sa më shumë mjedise. Sipas asaj, është rritur ndjeshëm numri i subjekteve private që aplikojnë për leje ndërtimi për hotele apo agroturizëm.